will think of a glassy-eyed lunatic, a monster, someone who acts that way. Shumë Amerikanë, kur mendojnë për vrasësit serial, imagjinojnë një lunatik me sy të gjamtë, një përbindësh që duket dhe vepron si i tillë. Por vrasësi serial tipik është çuditërisht i zakonshëm. Është një mashkull i bardhë në moshë të mesme, i cili ka një oreks të pangopur për fuqi, kontroll dhe dominim. Ai nuk vret për para apo akmarrje, por sepse kjo e bën të ndihet mirë. Ai kënaqet dhe argëtohet duke vrarë. Atij i pëlqen emocioni, eksitimi, deja që fiton kur i nxjerr edhe frymën e fundit viktimave të tij. Atij i pëlqen vuajtja e viktimës dhe përpiqet ta zgjas sa më shumë e ta bëjë sa më të dhimbshme. Fakti që ai e trajton viktimën e tij me inferioritet e bën të ndihet superior. It makes him feel superior to the extent that he makes his victim inferior. Gacy ishte mjaft i respektuar. Ai drejtonte biznesin e familjes, ishte i martuar e kishte disa fëmijë. Kjo fasadë ishte mjaftueshme për t'i mbuluar gjurmët e tij për shumë vite me radhë. Atij i pëlqente që të luante rolin e klounit. Ai thoshte se klounët mund t'ia hidhnin edhe kur vrisnin. Por kur gruaja e la dhe biznesi filloi që t'i shkonte keq, ai u diktua, u arrestua dhe u dënua. Pasi bëri 3 herë apel për çështjen e tij, Gacy u ekzekutua. Me 5% të popullsisë së botës, Shtetet e Bashkuara prodhojnë më shumë vrasës serial se sa pjesa tjetër e botës, me 76% të totalit kombëtar. Europa është në vend të dytë për prodhimin e vrasësve serial me 17%. Anglia udhëheq vendet europiane me 28%, e ndjekur nga Gjermania me 27%. Në Shtetet e Bashkuara, numrin më të lartë të vrasjeve seriale e mban Kalifornia. Shteti i Mainit ka numrin më të ulët të vrasjeve seriale në Shtetet e Bashkuara dhe statistika tregojnë se 65% e viktimave të vrasësve serial janë gra. Bandi, një vrasës femrash me dëshirë për gjak dhe me një karakter jashtë kontrollit, në 42 vitet e jetës së tij, vrau afërsisht 36 gra të reja. Njëherë një polic i tronditur pyeti bandin se si dikush mund të vrasë 36 gra. Bandi tundi kokën dhe u përgjigj: "Shtoj një shifër atij numri dhe do të jetë më i saktë." There are at most about 200 victims of serial killers a year. And that number, although very large, Maksimumi i vrasjeve seriale në vit është 200. Ky numër megjithëse shumë i madh, s'është asgjë në krahasim me 18.000 vrasje që ndodhin çdo vit në Shtetet e Bashkuara. Problemi në këtë vend nuk janë vrasjet seriale, por dhuna familjare, vrasjet në punë, apo edhe dy tipa që shkojnë në bar dhe njëri vret tjetrin. Ana tjetër problemi qëndron në faktin se vrasësit serial arrin një numër të madh viktimash. Po flasim për një numër shumë të vogël njerëzish që bëjnë shumë dëm. Ata mund të vrasin 5, 10, 20 apo më shumë. Disa prej tyre kanë vrarë me qindra. Kjo mjafton për të tmerruar shumicën e njerëzve në vend. Some of them have killed hundreds. That is enough to terrify most of the people in the country. Kanibal quhet ai person që ha mish njeriu. Diskutohet shumë mbi temën nëse kanibalizmi është karakteristike trashëguar të të gjithë qenjet njerëzore, tek instiktet tona kafshërore. Apo kanibalizmi buron vetëm nga mendjet e bishave të çmendura, si ato të vrasësve serial më të tmerrshëm. Cannibalism is the ultimate form of aggression. There are tribes around the world who have incorporated cannibalism into warfare. So they achieve an ultimate victory not only by killing their... Kanibalizmi është forma finale e agresionit. Ka fise indigjenësh në botë që kanë futur kanibalizmin në praktikat uftarake. Ata arrin fitoren finale jo vetëm duke e vrarë armikun e tyre, por edhe duke e ngrënë atë. Vrasësit serial si Andrei Chikatilo kanë përfshirë edhe sadizmin në luftën e tyre. Në mënyrën më sadiste të imagjinueshme, ata kanë shqyer viktimat e tyre duke i ngrënë zemrën, syt apo organet gjenitale, duke u përpjekur të shkaktojnë sa më shumë dhimbje viktimës. Ky impuls sadist ushqen egon e brisht të një vrasësi serial, i cili dëshiron me dëshpërim të arrijë ndjenjen e fuqisë mbi qenet e tjera njerëzore. Kanibalizmi është mjeti që e bën të mundur. Who desires so much
so desperately to achieve a sense of power over other human beings. And cannibalism is the means whereby that happens. Anthropological evidence seems to suggest that cannibalism was a Provat antropologjike sugjerojnë se kanibalizmi ishte një aktivitet me të cilin paraardhësit tanë, paranjerëzor, kënaqeshin rregullisht. Unë mendoj se ka një impuls të lindur që të shtynë drejt kanibalizmit. Një tipar që vëmë re tek vrasësit serial janë impulset e tyre arkaike dhe primitive që ekzistojnë akoma thellë tek njeriu. They kind of, again, act out very, very archaic, primitive impulses that clearly still exist on some very, very deep level. Po të dëgjosh njerëzit e çmendur dhe psikopat, kanibalizmi është konsumimi i viktimave për t'i bërë pjesë të tyre, në mënyrë që t'i kenë dhe t'i mbajnë gjithnjë me vete. Any serial killer who resorts to cannibalism is doing so as a last resort, out of desperation. Çdo vrasës serial që ha viktimat e tij e bën këtë si mjet të fundit nga dëshpërimi. Qoftë për sadizëm apo qef, çdo vrasës serial që ha viktimën e tij thyen një nga tabut më të thella të gjithë shoqërisë. Kjo do të thotë se vrasësi arriti të kundërtën e asaj që shpresonte. Ai mund të kënaqet dhe gëzohet përkohësisht, por për sa i takon egos dhe imazhit që ai ka për veten, ai do të ndihet më keq se sa më parë. Por nga ana tjetër, pasi e ka ngrënë viktimën e tij për herë të parë, gjithçka për të është normale. He has got to feel worse about himself than he has before. On the other hand, once he has cannibalized, anything goes. Ashtu siç kanibalizmi mund të ketë ardhur nga ditët e paraardhësve tanë primitiv, krimet e kohëve moderne tregojnë se disa nga vrasësit serial më të famshëm janë kanibal. Në vitin 1968, në filmat trilogji të vdekurve të George Marros, u shfaqën zombi mish ngrënës që brithe kodrat e Pensilvanisë në kërkim të ushqimit. Këta filma dukeshin më të parëndësishëm në krahasim me çmendurinë dhe trazirën e jetës së vërtet gjatë dekadës më vdekjeprurse të viteve 60. 6 vjet më vonë, jeta e familjes kanibale u tregua në ekran në filmin kult të Toby Hooperit, Masakra me sharë elektrike e Texasit. There's a sense in which these are our versions of what scholars call. Këto janë varianti ynë atyre që nxënësit quajnë histori tmerri. Këto janë histori që na mbushin me tmerr, por në një farë mënyre janë të këndshëm. Enciklopedia e vrasësve serial. Njerëzve u pëlqen të dëgjojnë histori të tilla dhe këto filma horrorit të Hollywoodit janë versione të legjendave të lashta tmerri dhe aventurash. Janë përballje me përbindësha mitik që kanë qenë gjithnjë pjesë e historive të tilla. It is so extraordinary, so terrifying, so hideous that it might as well be fiction. Most people don't. Është kaq e jashtëzakonshme, kaq e tmerrshme, kaq e neveritshme, sa mund të jetë fantazi. Për shumë njerëz nuk ka asnjë dyshim mes kanibal lektorit, i cili është pjellë e fantazisë së Thomas Harrisit në filmin Heshtja e pafajshmëve, dhe Jeffrey Dahmer, që ishte vrasës serial në jetën e vërtetë. Për njeriu e zakonshëm s'ka ndryshim mes faktit dhe fantazisë. Sa më shumë të jashtëzakonshëm, të neveritshëm, sa më shumë t'i bëjmë këta njerëz pjesë të filmave që bëhen argëtues dhe kalim kohe, në fund të fundit vraset janë të tilla. Ato mund t'i ndodhin kujdo, por për shumicën e njerëzve, vrasjet seriale janë jashtë çdo diskutimi. But serial murder, that seems out of the question for most people. Kanibal lektori, troqi vëmendjen e gjithë kombit. Heshtja e pafajshme, një novele Thomas Harris, u përshtat për ekran në vitin 1991. Aty lektori ishte doktori i miliona shikuesve të filmave. The figure of Hannibal Lecter, as he's portrayed on the screen, is not really an accurate portrayal of a. Personazhi kanibal lektori, ashtu siç sillet në ekran, nuk është një portret i hollësishëm i vrasësit serial. Për shembull, unë nuk kam dëgjuar për asnjë vrasës serial që të ketë qenë psikiatër. Kam dëgjuar për disa doktorë që kanë vrarë njerëz, por jo në stilin pervers të kanibalit lektori. Unë nuk di për asnjë person të kalibrit të tij me nivel aq të lartë që të ishte e kanibal, apo që të ishte aq i ngritur në shtresat shoqërore, dhe njëkohësisht një individ djallëzor dhe i çmendur.
Sigurisht që Thomas Harris kombinoi personalitetin e rregullt dhe atë të çorganizuar në një njeri të vetëm, gjë që në jetën e vërtet nuk ekziston. The organized and the disorganized personalities into one mixed bag, which really doesn't exist in real life. Ne duam të besojmë dhe unë mendoj se ky është kuptimi i kanibal lektorit, se një vrasës serial është deri diku përzierje mes Nietzsches dhe Supermanit. Ne duam të besojmë se ai është më i zgjuar, më inteligjent, më i mbyllur në vetvete se të gjithë, me përjashtim të personit që në fund do të arrijë që ta arrestojë. Në rastin e kanibalit atij i është dhënë një elegancë e hijshme, por që e bën më të frikshëm. Pjesë e mitit të vrasësit serial, të paktën siç shpërpunohet tani në kinema, është fakti që ai trajtohet si më i madh se vetë jeta. That the serial killer is more, bigger than life. There's something weirdly asexual about Hannibal Lecter. Te kanibal lektori ka diçka çuditërisht jo seksuale. Motivet e tij nuk duket sikur janë seksuale. Dëshira e tij për të vrarë dhe ngrënë njerëz të tjerë është një aspekt interesant i karakterit të tij që s'ka të bëjë me dëshirën seksuale. Ka diçka tjetër që e bën të duket jo njerëzor dhe më të madh se sa jeta në një farë mënyre. Nuk duket sikur është nevoja seksuale perverse, që njerëz si Dahmer apo Fish e kishin me të vërtetë. Shumë kohë para kanibal lektorit, kanibalit kinematografik, jetonte një njeri që gazetat e quajtën buri gri, ose njeriu ujk u histerias. Albert Fish lindi në një familje të respektuar në Washington në vitin 1870. Familja e tij kishte pasur persona të sëmurë mendor dhe alkoolik. Disa nga të afërmit e tij ishin mbyllur në psikiatri. Në moshën 5 vjeçare, Albertit i vdesi jati. Elma u detyrua të punonte dhe nuk ishte në gjendje të kujdesej për të, prandaj e dërgoi në një jetimore. Në atë vend Fishi kishte thënë pash aq shumë djem që rriheshin me kamxhik, sa që do pamje mungulitën thellë në mendje. Fishi u bë piktor dhe dekorator, më pas u martua. Martesa e tij zgjati 20 vjet dhe pati 6 fëmijë. Po kur gruaja e tij e la për një tjetër duke lënë kujdesej vetëm për 6 fëmijët, ai filloi të zbulonte rrezikshëm karakterin e tij. Çmenduria e tij shtoi nga interesi në rritje për kanibalizmin dhe fen. Fishi filloi të hante mish të gjallë për darkë. Shpesh i jepte edhe fëmijëve të tij, të cilët më vonë do dëshmonin se ai e bënte këtë netve kur hëna ishte e plot. Një periudhë të jetës së tij e kaloi në Europë dhe me sa duket kalonte shumë kohë në shtëpitë publike me burra. Unë mendoj se ai vetë ishte një prostitut mashkull dhe kënaqej duke bërë seks homoseksual dhe sadomazokist. Në New York, më 28 maj 1928, 58 vjeçari Albert Fish ju përgjigj lajmërimit të një djali 18 vjeçar të nxjerrë në një gazetë të New Yorkut. Djali quhej Edward Budd. Djaloshiri po kërkonte punë. Fishi, që ishte bojaxhi, njëri shumë fetar dhe baba i 6 fëmijëve, shkoi në shtëpinë e familjes Budd me justifikimin se do të punësonte Eduardin në fermën e tij jashtë qytetit. Ditën që Fishi u shfaq për herë të parë në banesën e familjes Budd, ai çoi lule shtrydhe dhe djath gjerman. Ai dukej një burr i pashëm, me flokë të thinjur, në formë të mirë fizike edhe i sjellshëm. Nga shumica e studiuesve të krimit, Fishi konsiderohet si vrasësi serial amerikan më i frikshëm dhe më i çmendur. Unë mendoj se kjo vjen nga fakti që ai dukej kaq i sjellshëm. Kur arrestuan, ai dukej si një gjysh i mirë, babaxhan dhe i parrezikshëm. Por ai ishte një vrasës dhe torturues fëmijësh, plotësisht i çmendur. Dhe preja e tij ishin fëmijët e vegjël. Fish could have easily passed for someone's grandfather, but this was not your average grandfather. Fishi dukej si gjyshi i dikujt, por ai nuk ishte si gjyshërit e zakonshëm. Edward Budd u gëzua shumë nga ideja e punës verore të ky plak i mirë, dhe Fishi fitoi shumë shpejt besimin e Albert dhe Delia Budd.
Kur Fishi pa 12 vjeçaren Grace Budd, ai ndryshoi menjëherë mendim. I magjepsur nga vajza e vogël, Fishi ndryshoi stil duke I thënë Eduardit se do të kthehej pas